Opozita ka propozuar në tryezën e reformës elektorale ndryshimin e kolegjit zgjedhor dhe të gjithë procesit të ankimimeve, duke pasur si qëllim krijimin e garancive për një gjykatë të pavarur. Elementi kryesor që propozon Partia Demokratike për të mbrojtur gjyqtarët nga presioni politik është pezullimi i vettingut për ta për një periudhë 4 vjeçare. E argumenti bazi demokratëve për këtë mas është raporti OSBE Odirit, i cili pas zgjedhjeve të vitit 2019 vuri në dukje se vettingu mund të ndikojë në pavarësinë e gjyqtarëve të kolegjit zgjedhor. Ky është mekanizmi i kapur politikisht i vettingut, ne nuk kemi ndërmend ta lejmë këtë të ndodhë, por ajo që ne propozojmë është të gjithë ata të cilët nuk janë nënshtruar ende procesit vettingut, të gjithë ata gjyqtarë dhe të gjithë ata që kanë mbaruar procesin e vettingut, pra ata që nuk janë të zënë në kurth, të jenë gjyqtarët të cilët do të përzihen me short dhe më pas për një periudhë të caktuar ata të mbrohen nga presioni politik. Propozimi i demokratëve është hedhur poshtë nga socialistët, të cilët nuk pranojnë të negociojnë parimet e reformës në drejtësi. Sepse nuk mund të vënë në pikpyetje të gjithë reformën në drejtësi apo të krijojnë një sistem sui generis që është imunizuar nga procesi çka po ndodh me reformën drejtësi. Pra, ne jemi të gatshëm që të gjejmë kompromis, por duke respektuar parimet kushtetuese dhe të mira dhe produktet e reformës drejtësi. Jo hallet politike që kemi me drejtësinë, ti kthejmë dhe në tryezën e reformës zgjedhore. Pati një reagim shumë të fortë nga majoranca, cila do të vazhdojë të kontrollojë mekanizmat me të cilët ata sot kapin gjyqësorin dhe ushtrojnë presion përfshirë dhe mbi kolegjin zgjedhor. Ne këtë nuk do t'ja lejojmë. Gjykatat që mbrojnë të drejtat zgjedhore do të jenë pavarura në Republikën e Shqipërisë. Por nga ana tjetër, majoranca është gati të pranojë propozimet e Partisë Demokratike për policinë e mbrojtjen e qytetarëve që denoncojnë shitblerjen e votës. Në një kohë që opozita e majoranca po diskutojnë në një tryezë reformën zgjedhore, presidenti Meta ka bërë thirrje për shpërndarjen e parlamentit, por shumica shpreson që Partia Demokratike të distancohet nga qëndrimi i Ilir Metës. Nëse vërtet duan dhe kanë vendosur të kthehen institucioneve dhe bën shumë mirë që ulën në një tryezë reforme, besoj që thirrjet e presidentit nuk duhet të ndikojnë dhe nuk ka pse Partia Demokratike të përfshihet në lojën e presidentit. Qëndrimi socialistëve ndaj propozimit të demokratëve për vettingun ka sjellë reagimin e fortë të opozitës. Pakor pas mbledhjes në rrjetet sociale, Oert Bylykbashi e Petrit Vasili kanë akuzuar Partinë Socialiste se po bllokon reformën zgjedhore. Demokratët kanë përsëritur kushtin për krijimin e një qeverie kujdestare, duke theksuar se opozita nuk pranon një reformë farsë.